njerëz, mi se vini në kanalin ton, mi sar Yuka. Sot jemi rikëthyer me një loja apo challenge. Kena me bu... Koma. Pa të fani sirë. Po njerëz, unë jam Visari, faleminderit që në ndishtin kanalin ton. Sot kemi me lujt një loj... Sot kemi me lujt një loj me Ylkën, aty ku Ylka ka me i vesh teshat e mija, edhe unë teshat e Ylkës. Këtë loja ka me u bazu do tëtë në ato se si shka zgjadhi unë, pasi që sytë kemi pas të mshelt, edhe ato që kemi zgjadhi, ato kemi vesh. Ashtu dhe Ylka ka me bodo tëtë që ato që kemi zgjadhi me sytë mshelt, kemi e vesh. Edhe në fund kemi me i pas 5... 5 emra këna mi përmend. Shout out, ato tashme janë zgjadhi, janë që atje diku me një letër, Ylka ka me i lezu në fund. Ata do të që kanë komentu në për videot e tona në YouTube, normal kuptuat 5 emra i kemi zgjend, video tjera gjithmonë kam e post tashmë shot out me emrat e juj, edhe ato kena me i përmen. Hajde mo që ato me në eci njëro. Që e të ato Andrej që që është? U kujdesna që mos me po Ylka hiq, se kjo është që lunë me hile gjithmonë, gjithmonë me hile ma bonë. Pash do të me të po? Sa kishtë anjështë? 3. Okej, si fillim. Fillova une. Ta është do të tëtë se qka të zgjedhë Ylka, që ato ka me vesh prej meje, vesh prej nëzjeri prej këtë me bosëve. Përshkojmë. Që shtoj? Lukas, seriosisht nuk e të pasen? Valla ju. Je po si zombi. Majt apo djatë? Që do? Se dejka... I do isho. Majt apo djath? Majdë ma? Su po marrë frimë. Edhe një e ki, edhe një herë kime të gjithë. Hajde. Përspëti që ka me dronë, s'ko marrë shumë sene këtu. Hajde se njëro... Ose prit. Majta po djatë. Edhe një herë. Majta po djatë. Spëllu hiqë! Pute të e zëmë të njëjtën! Që ta pëtu mi t'je vesh? Po që ta i t'jë zxatë ti se... Që ta? Po... A? Që ta kemi vesh? Ko së mbinë më da? Me 3 zxidje, harun me cekë që e kena me 3 zxidje veç. Që mi vesh tash? Jo, në fund t'je vesh. Tash në fund dhe, për në fund tash unë e kumrejnë. Kështë të dekë pa frimë. E që më ku ka hedhë si shduhë, se gjithë mund mua. Hajde tash, më mos më lidhë mu që është të nërë prima. Mu që më nërë prima, në së po gina. Se vëzë ishte, që të më të qysh vesh që du? Më për nishë? Aha. Më ka më zbëna i gëvarë, më ka? A për shumë kish? Që të dritëm, që të dritëm për delë, ka? Ja se rëzërë se sanë së përshishe. Prejtash. Balaj, budal motor. Budalit, jo budal. Edhe kre që kjo është ideja kësaj, se të hishtë se më ka përqyj. A në desë në fundur me shtimi kishë. O, më së më shtrango shumë! Ku do me mytej? Po te, që do shtë me mytej?
fustone. Kukun! Që ki bo? Dhe do lisa pëdush ketë me kesh me mua? Au. Majta po djaf. Majta po djaf. Okej. Jo, a jem bo si indianat? Jo. Jo, më së do t'jo. Më nëse me qka që pa shpirtë se te. Okej. Bësh po më interesonë punë një kjusë se qka këmë zë. Dhe me thonë, ku ta vishë fustonin, ti me tregu një që përinë fustonin... A fustonë këmë zë da? Pa është zotën. Nuk ka nëllë, nëllë e vidionë zës... Jo, jo, shuj. Ta një përmi fustaj këmë vishë këmishën. Majt apo dja? Majt apo dja? Bash kombinim i mirë. Por e ti mu vesh? Ti tish mu vesh? Po të s'pëdja më të ato matë. A din qka, mira. Qëri sëtë? Që ka qa? Po. Ani mirë, mirë, mirë ja zesh. Что ты делаешь, Кирилл? Люк, я ема. Что ты делаешь? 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 O, Ilka! Drej që të hëndë! Shkëm kësën. Ku? Vida, s'ku ka keqë. Ja, ja, s'ku keqë. Se kom shtu letë. E, ma, zot isha da si në babi me këshu videon. A për nishu ka? Ilka! A je gati? A për veç mi po dok, na? Mi, mi, jo. E shumë kesh që më zdi ju qika të shka boni mi që një durë të njepa, na e në mësut durë të njepa dhe me hecë. Hajde, ma, hajde. Jo, ki me kënjë këmishë. Që që me kënjë këmishë? Me këmishëm se? Po, një me të regu të shporinë. A e ki të regu të shporinë? Jo. A ne amë në me qëtë një rëtë. Qaj, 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 Qysh bëtë bëtë ma bëna që të zëjës? Qysh bëtë bëtë ma bëna që të zëjës? Hmm? Jo, është mi përmë që këtë misha. Që këtë misha, a bëndë vesh në e në do misha? Ku ku shumë? Shumë zë zban. Pa se së mirë të vesh? Shumë zban. Pa po? Qëtë misha në mërë në herë? Hmm? Kemë mërë në herë të vesh? Jo, se këni problem. Që njërës? Që pëdo kemi? Njerës, keni më shumë në komenta. Se kush ku ka vesh ma mirë edhe hulti. Se i kësha tesh ma mirë ka të bëjkom kumë këtë kime. E morë, e doli kumë. E, qëra, qëra, qëra. Ma me që pakurim. Je, je. Ku e ti si zëtë? Për asit të ta ma, me të rrë frumë. Gjerë, kumë hullu. Që ta është njerës, ju keni me në kalëzu se kush u vesh ma mirë edhe kush ma këtë. Kush u vesh ma mirë edhe kush u vesh ma këtë. Të më pësër, shala po pësër e? A, pile Bobi që ta shabone. Jo dhe Liu visar, kur të regoj ka me vesh fustan. Sa më ka po që ka ju dhe i tha. A për mëni shot ota të stash. I shala ju ka pëlqy. Ti nuk vedi. Veç se mu pëndu këtë katastrofë alloj. Ju ka pidishim, shte? Pidishim. A, së zumë pari ima zbona i gore. Hajde. Mere me halitaj. Përshëndetje, Mere, faleminderit shumë për e teje që në ndiqë.
Ndeq, ndeq, që na njek, se më ka u këtë gua, që thashe, jo do pëtë deshe që ta më spërë. O që i fajn të fëstani? Dion Hoxha. Faleminderit e vërtet, Dion. Faleminderit shumë. O, ju ka një mom me deshe. Qu? Që një mom, se të një tomë. Po të parëm pëse s'pite të jesë të përmani amra. Qa, ma shke shëstani ka të. Ej! Ej, një ka! Ej, që do me mytë? Ish! Ali Rushi, faleminderit shumë Ale që po na ndjek, që shumë nuk i po subscribe, se do like. Donesa Zymberi. Që kemi njerëz në Elvisori. Unik Rejla. Që ki bo këtë nëjën si hë? Ashtë hë? Donesa Zymberi. Donesa Zymberi, falinderit që në ndjek. Merlinda. Merlinda Berisha. Falinderit shumë Merlinda. Merlinda Berisha, dhe prete e Merlinda, falinderit që të posta. Ti kje me palu? Unë ti kom dorës të pak ma asi me dvesh, po ti ku shkoj që i zgjëllë që e bashkë që ta që prejnë mirë. Po më tjekë, në zëtë bu mirë, ma në të trejnë. Pe kështë në zëtë atje drejtë, që tu qëtë kisha. Sa, një përbiti vesh një pacharot pa të zezë, një rybë dzikë, mishë në mrena, cak, që tu një kravot, ku dele të zezë, cak. Ku, ku, mi që të shizat, mi ko flok të që shtë të gjë? Shizat, ole? Edhe shkojmë. Që tash, ju që përna ndishtëni, keni me tregu kush u vesh ma keqë. Qaj që u vesh ma keqa dhe pse pe di që kret, mu keni më mëgjit për mi kryve. Po të po, milion përqin. Milion përqin, ty po dojnë ma shumë. Kumeta, ha? Kumeta, no? Po, që e ka më të kesh ty? Po, qaj që ka me hub, do të qaj që u ka vesh ma keq, pinjeve dyve, qaj ka mu denu. Në vlogun tjetër. Në vlogun e arqëm. Po edhe ju zgje dhe një dhe një. Së në s'po ka më ndemë. Po, ty vinë plot mendime mas në cilën me zgjellë. Edhe atë regu në M. Night që në kallë s'kjetë. Dhe një në më kallë. Okej. Mosë më dëlloni shtirë. Mamo. A së djetë, më në më kallë. Ose bëjna komenti një YouTube që liver ma shumë like. Okej. Qaj koment që ka marrë ma shumë like, qaj do tët, qaj dënim ka më marrë për asysh. E, ma zot një mom që për qësë vetin të loshe. Në zbune e gore pali që ka projnë, ata mi pej flok, ta një zote dina. O, ku ku po, bebe, ta mi pej flok, të shurit, të diqish, me e note, pëse po të një flok të një tre. A për më i mira? Jo, s'pe s'pe të rimi e kushta. E zikusht. A dhe atëhere dhe tot, qaj koment që zgjidhet. Aj, ku ku në unë, bre. Qa të kena me zgjidhet, kena mi apërme në emrin, edhe kena me po dinimin e ti, dhe tot të qaj personi që u vesh ma keq. Tash, unë apo ju ka? Ne, do ka bëllë mirë. Nuk ka mirë, pa ta du të në zjallë. Në ne petive që ko me upë. E kom që të ndjenë, në petit sigur, po Allah, ja, pe që ta është një denim, nuk më vazhjetë mua. Veç Allah i le munoni një denim, sa më atë letë, se... O, be veç flup, mja prej... Në më thomë, mja prej flup, e... Po, be mos ti mos ju kalëzosës në olin atëve? A një, a kishe leju me ti prej flup? Jo, i nuk ka se zbonë. Që ta shikëm drejt që me zbonaj gore. A me zbonaj gore se mirë më i. Ola, ti prej naturët, a ti prej naturët, ha? Jo, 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 më mdi. A ti po ti prej naturët. Jo. Ok, njës, falim dhejtë shumë për juve. Ndhejtë shumë. Kret na, na, unë edhe ju ka. Qka kena nevoj për ju, rrështë që do të tëtë me nabo like. Subscribe and like. O, po voli unë, apo voli shti, hajtë folti. Folt ash. A, në hajtë folt. Mësëm hypo mi kërgjë. Po dhe që i postoni në gushtë të mrike dhe të që shë ndjesha vete një mes i femë në po. Zotin e rrujtë. Trup të su mune rune. E kam flerim shtut që më shikon mami dhe papi. Oke, njërës, një qenë herë për du të mjë thonë bo një like, subscribe, ta e din mora pëse mjë thonë, mjë bërë zhuk. Ha? Shtë të me mbyllë. Ko, keqe të mëjtë me nëmë ishte kontrola, mama. Ko, keqe sot? Tolë me ku?
Po, hajde më shëllë, së më të më të më nëjë. Kënë më shëllë? Kua, pa, hajde. Më shëllë e më shëllë ti? A pëse unë gjëtë më unë, po të më shëllë? Më shëllë ti? Mirë pra njajës, që është të më nëllë, së manin, a din të imu që ti që unë së manin heq. Shka ki po më dhjëllë, se shtu së të shpesh. Unë së rëmbo më të. Jo që tash që peshët, po që tash po të pëmbjen me të thonë, shka ki poqës. Unë së rëmbo më të. Kush? Ma që të disa të. Vëdoni me posha kanë bëndje që është. Ma, jo. Okej, njërës. Vëtë pandën e këmë të akona. Pandën e këmë të tja? Po, shi jetë që e këmë të mirë, të tjera, këtë palidhje. E së të tjera. Ok, njerëz, faleminderit shumë për juve. Bëni like edhe subscribe, na ndihmoni shumë, pasi që e dim të kemi, do të thot, arsye atëherë me punu ma shumë për juve. Edhe pse që të e bonëm që bonëm shumë pa lidi ka shku, edhe pse mu s'm ka pëlqyri. Jo, ma mu shumë ka pëlqyri. Po, kësa i ka pëlqyri shumë. Veç këno që ti, s'm duhet ma shumë. Edhe pse bull, horë, më bonëm. Faleminderit shumë njerëz. Më saloni me apo dënimin këti ose mu, jo mu ishova jo. Këti, do të thot i pecikis që mu me më dënu, apo? A, jo, atë në, këta në zgjedhim, ku shukon ma kegjë, më thonë, ku shukon ma hajgore, ku shukon vish. E cik një ose unë ose boca, edhe bërni në dënimin. Ku shme ma shumë like, na që dënim këna me mërë. Tenoj e në jukën. Faleminderit shumë, ha? A, ju se. Faleminderit shumë, na po ikim njerëz, me këshu me bune sen të hajrit që u putën veç me telefon, me video, me foto të najtë. Na po. Gjësësi, faleminderit për juve, ju jeni ata që na përkrihni, edhe na rini gati me like, a subscribe, na ndiqni, na boni, faleminderit shumë.